Mirë më rama dhe gjuës të dashën, mirë më rama të gjithë juve që përna dhe gjeni në frekuensat e radio duka gjinit dhe juve që përna sheni në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Për këta kome dhe këtë të hën me mua agën rëgjepin në D-Podcast në frekuensat e radios numër një në vend. Radio Duga Ju jo e dini që ne gjithë të hënë flasim për aktualitetin në vend, dhe në Kosovë ka shumë aktualitetet të ndryshme, që zakonisht kanë konotacione negative dhe diskutohet për problemet e shëshnis në vendin tonë. Por kësa heri kemi më diskutu për një histori e suksesi, cila po ashtu pasëshëron disa për problematikave institucionale të shtetit të Kosovës. Për mbjoni rikujtu që kjo epizod për realizohet në bashkëpunim të Radio Duga me njësme në terenive për të drejtat e njëriut në kuadrë të projektit të rejnë për drejtësi që implement implementohet nga zyra në Kosovë e UIHR-s dhe financohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Dhe kjo episod e katërt të mëradh po realizohet në kuadër të edicionit të 10 të javës për të drejtat e njerëzit që organizohet nga Nisma e Rinë për të drejtat e njerëzit. Dhe kom shumë kënaqësi që sonte me diskutu me sipas mendimit të një prej avokatëve më të mira që e kemi dhe një aktiviste të pandalshme për të drejtat e njerëzit, Rina Kika. Rina Mirwad, mirë se ke ardhur. Mirë se gjitha. Unë e di që e shumë desë edhe me shumë gjostë për nga nëse e nga për se etiketa e di, po në të tjera, uh, fillimesht publikesh, po du me të uru për të shmimin, të i ke fitu të shmimin e aktivisës e vitit nga një smatërme për të drejtë ati një që është urime dhe përgzime për të shmimin. Fa në dirë që. Mendoj që është pa tjetër e emeriton, për shkak të angazhimi të që um, nuk ndalë është edhe je një prej kryesor, jo vetë në të aspektit ligjor, po për dhe për gjashit tjera për drejtë ati një rilë, shumë subjektive mundet me qenë dhe e di që nuk të pëlqenë, për është sot ju shohon, um, tregom çfarë do të që farë dë me thoni ka për ty ky çmim, edhe çu she ki prit në përgjithësi lajmin që vetëse nga je përzgjedh si aktivistja e vitit. Uh, mas pari fa në dyrit shumë për ftesën, është me të një ty të folë mas pari, gjithmonë, uh, dhe po më mirë që jëmë këto me juve, Um, për mu, këtë qëmim ka qenë i rëndësi për shkak se është qëmim që e ku marë për akt, bashk aktivistëve dhe për këtë arsye ka qenë uh, një i dhe me thonë një zveçandë, po po ashtu ka qenë uh, i rëndësi për shkak se uh, vitin e kalum, këtë qëmim e ka marë Lindi Mustafa, që është një aktivist, aktivist legëbëtoji që Uh, unë e respektoj shumë punën e ti edhe uh, me marë qmimin mas një personi si lindi, ka qenë uh, një ndiri veçantë për mu e po ashtu edhe uh, për faktin që më ka nominu me din dauti që është një aktiviste feministe uh, të cilën e kom përfacu në gjukat uh, në një rast, uh, në fakt në dy raste uh, të nga që i ka përjetu ajo edhe uh, edhe për to kam një respekt shumë të madh për shkak se ka përdorur uh, një ndodhi të saj personale për me problematizuar një çështje të madhe si që është dhuna ndaj grave, sidomos në uh, aspektin e ngacmimeve seksuale që i përjetojnë gratë. Uh, për këto dy arsye ka qenë shumë i veçantë çmimi, por po ashtu e kam pasi një moment të rëndësishëm për me i festu për pjekjet tona. Uh, për i faktit që jetojmë në një bot ku ka shumë pa pabarazi edhe padrejtësi, uh, të gjithë njerëzit që munuan për me ndryshu botën për të mirë, uh, do të me pas në momente caktume ku i festojnë ato përpjekjet e tyne, edhe i festojnë po ashtu edhe përpjekjet që i kanë ba njerëzit para tyne për me e ndryshu botën për të mirë. E në që si bajmë që ato momente, po më do këtë që është letë me hup shpresën, um, se është punë këgja e ranë, edhe um, jo gjithë herë dhe të shpërblijët, ose në formën që ti e prejtë, mm -hmm. kështu që uh, për mu ka qenë uh, një natë e veçanë, që e mora qmimin, uh, edhe më rriva me festu bashkë me aktivistat uh, për pjekjet të përbashta për për me ndryshu Kosovën për të mirë. Mm -hmm, Absolutisht, se si do pikën e fundit, po du me unë dëllidh se më në ishështë të për anësishme me pas rase tila kure falendrojmë vetën për dhe një anë i tjetërin për angazhim, se për mende që si në Kosovë, me ndoj që i ka shumë qka për mu për mirësu, edhe kushdo që e ka një shpirë të aktivizmi, mundet me hasë këm faza që lodhe, që e demoralizot e tjera, et tjera edhe më në e tyre, mos rre ndini fal lehtësim edhe ni falë hati edhe për vete. E për ndryshe, um, e përmend lendin, um, edhe Blertin, po do mund po më bleti nuk e përmend, po për e di që është një prej çështjeve publike për të cilat um, kja vukuma së shumti për mënyrën e rrasin e Medinës, e konsideroj që rrasi i Medinës i Blertit kanë qenë dy për rasteve që publiku ka pa pak më shumë edhe për shkak të shtat paraqitjeve televizive që kanë qenë edhe jehonës mediatike që kanë pas këto dy raste në vete, po përveç këtyre, po më ne angazhimi është edhe tash shumë vjeçor, um, jo vetëm në aspektin menaxhor po edhe në çështje tjera që kanë bënë me drejtat e njerëzit. E a mundesh e di që është shumë e vështirë, po a mundesh në shami përmend 2-3 raste të më specifike të karrierës tone që i ke pasur si raste suksesi, sepse si rasti um, i bletë dhaj Medinës, um, rasti ose vendimi që është marrë final patjetër që e ka bënë këtë shumë të rëndësishme, edhe në mënyrë se çu shumë kemi çast problemet të flas kolektivisht, se aspekti një lexhor nuk e kuptoi çat shumë, po më nëse ka pruni falfrime të re në diskurs edhe çu shumë të tilla, çoft rastit pra të të bletit, po e them rastin e bletit Të që dë se konsideroj që dëgjuesi radio do dë gjin të gjinte mbalmën se javën jo e kaluar më kemi folur me Blertin për këtë rast, mm -hmm. që është më aktuale, po edhe për rastin e Medinës. So Kështu që a mundesh të shohësh vetë shkurtimisht me na udhtu në të, në për dy tre gjërat më kryesore që mendon se kanë qenë ose ke qenë më përfshin gjatë viteve të fundit? Uh, po, ka qenë rasti i blirtit që e kom përfasu në blirtin e kom pasë në uh, shkull të mesme, në bank, edhe uh, jemi rritaku mas shumë vjeqë, uh, ku blirti ka uh, dojnë hapta si trans, dhe kështu ka fillu rukëtimi jo një ri për uh, një heligjore të identitetit të ti gjinor, uh, edhe kemi inicu një një presedur uh, një padi para gjykatës uh, ku kemi kërku që me ju ndryshu emri edhe shënusi i gjinis në përputhje me identitetin e ti gjinor, edhe uh, mas një përpjekje 2-3 vjeqare kemi mri me sukses me fitur rastin në gjykatë Gjukata Themelore në Prishtinë e ka vendos kërkesën tonë pozitivisht, pa dinë tonë pozitivisht, edhe e ka detyru agjensim për regjistrimin civil me andryshu blirtit emrin, do me thonë, prej blirta në blert, edhe shënusin e gjinis prej femër në mashkull. Kjo ka qenë një arritje që ka qenë shumë, do me thonë, se për muë, edhe për faktin që e kum njëftë glirtin shumë gjatë, po edhe se e kena bënë një strategi bashkë uh, për qysh me me uqas uh, rastit edhe qysh me e prezentu edhe në publik për shkak se e kena pas po shumë um, parasysh edhe rancin se qysh fuljet për rastet të personave transgjinor në publik që uh, sidë të si stojë marë parasysh që kemi pas po shumë uh, raportime mediale që kanë qenë kështu sensacionale për rastet të, të tila të personave trans, edhe për këtë arsye edhe për mua për shkakun ka qenë më rëndësishme që kemi përfshi edhe Dafina Halilën që është gazetare Kosovo 2.0s e ajo ka qenë bashkë me neve në rrugtimin ku kemi shku uh, deri edhe kur kemi shku në Gjakov me Bokërkesën për uh, ndryshimin e emrit edhe shënuesit të gjinisë dhe ajo e ka shuar artikullin e parë për rastin edhe kjo në një farë mënyrë i ka shërbyer edhe mediave të tjera për një falloj uh, kornizimi për qyshme, me, me për, për këto qështje, pa, i, um, pa përdor gjuh për, për jashtu edhe transfobike, ndaj personave trans. Kjo ka qenë rrasi i blirtit, po ende ndë vazhdo në beteja për njojën ligjore dhe për një procedur ligjore që ja mundësën edhe personave tjirë transgjinor ndryshimin e uh, emrit edhe shënusit gjinis në, person, në dokumente personale. Por që gjithë qështë ka hapë rrugë për një ndryshim eventual në shapër për mësim të konizës legjore. Po, unë oj, kom qenë shumë e lumë të në që e kom po për shamën që në koncept dokumentin e Ministrisë uh, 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 punëve të branshme për ligjin për gjendjen civile për menet rasti i blirtit edhe për menet edhe po ashtu një rast tjetër që është vendus për gjukatës apilit në periudhën e njajshme me kur kemi qenë na në proces gjysor, uh, edhe këtu do më thonë kjo kalëzën që është ju marë parasysh se tashmo kemi një praktikë gjysore që e ka mundsu e ka interpretu cilat janë uh, detyrimet e shtetit për Uh, për njohjen e identitetit gjinor të personave transgjinor. Mm Rasti i Blirtit ka qenë ky, uh, po si vjet e kum pas edhe një rast tjetër, një uh, fitore tjetër që ka qenë e rëndësishme më noi, uh, e që është të, rasti i uh, i Luljeta Aliut, uh, dhe ajo ja e ka bënë një denoncim ndaj uh, ish bashkëshortit të, të, të saj, uh, në fakt atëherë bashkëshorti uh, ka qenë i saj për shkelje të mbrajtës të mbrojtës të caktuar prej gjykatës edhe policia nuk e ka policia e Kosovës nuk e ka regjistruar rastin me pretekstin se ajo ka e ka pasur një veshje e cila ka qenë në kundërshtim me kodin e veshjes se konkretisht ka pas një fund të shkurt dhe majice me rrypa dhe se kjo na qenë kësh në kundërshtim me me një kod veshjes që në fakt ka dalë në fund që nuk ekziston po ata kanë shpik këtë kod veshjes për mja mohu Uh, lulës uh, të drejtën e saj për me denoncu rastin. Uh, edhe uh, kët rast, në këtë rast gjykata themelore në Prishtinë uh, këtë vit ka vendosur se ka qenë diskriminim në bazë të gjinisë, uh, kjo çështje e policisë, domethënë mm. Me thonë që kanë uh, nuk e kanë lanë lullën për me ba denoncimin e saj edhe nuk e kanë regjistru në fakt rastin uh, në polici edhe për Uh, këtë arsëtimin që e kanë marë, që dhe me e asajës ka qenë uh, adekuate, uh, kjo e e kanë problematizu këtë qështjen që është uh, përbënd diskriminim në basë të gjinis, mm -hmm. e që uh, me sa un kom informata është ndoshta një prej rasteve të para ku gjykata e konstaton diskriminimin bazë gjinisë. Ndoshta mm -hmm. ka edhe raste tjera, po jo të tilla që i kemi pa në publik ose që uh, kishim shumë për me i kallzu. Tash rasti vazhdon ende për shkak se gjykata ka kthyer në rivendosje në polici rastin edhe uh, pritet me u marr një, një vendim i ri për policisë për zyrtarin policor që s'e ka regjistruar rastin, mm -hmm. mi po megjithatë është një ë, është një fitore për shkak se uh, domethënë kemi për hir të parë një ose një për hirëve të para që një institucion i drejtësi, si që është gjukata e ka vendosë që një rast uh, që kemi pas po diskriminim në basë të gjinis për një institucion i publik, si që është policia e që është në fakt e ka për mbrojtjen e njerëzve mm -hmm. mbrojtjen e integritetit trupor edhe mbrojtjen e jetës së njerëzve, sidomos edhe mm -hmm. nga dhuna me bazinore dhuna familje. Ëh, mm -hmm. edhe masoni është shumë e rëndësishme, mendoj edhe në mendsinë e njerëzve, po dhe në anën tjetër më që shërbejnë si pasqyrë um reale e çka do të thotë në shtatë mos respektimi i qytetarëve për institucioneve, po edhe në të njëjtën kohë mendoj që krijt mbietumve dhe viktimave mas tani shërben si një far shtytje për një paraqitje rasti kur e dinë që um, jo e rrit besimin e qytetarëve me fjalë të tjera, domethënë më mundën më me më pa po që um, në rast që nuk trajtohet si zhdushmë trajtu, gjithçysh kanë pas pasoja për çfarë do institucione. Kurimi të institucionit në Rina nuk kam qysh mos më përmend um, hulumtimin e fundit që ke e ke realizuar në kod në bashkëpunë me MNAS International. Um edhe do të këto për um, me, me çfarë soi di, por gjithçysh kemi na tregu pak më shumë uh, që bua analizën në afër dyshën uh, të ndryshme me dhunën në bazë gjinore që ka trajtuar shteti i Kosovës viteve të fundit, edhe në bazë të hulumtimit, um, ka dalë që shteti i Kosovës nuk i ka, um, thon, nuk i respekton nuk i ka kry të veta për parandalimin e dhunës me bazë gjenore, po asë në dhane dëmshërblimeve për viktimat e për nëbjetu me dhane rrasë specifike dhunë dhunës me, me bazë gjenore në, në familje apo jo të të E më nëjë që si dhe kove të fundi për shkak të rraseve që kanë ndodhë, kje qa është është aktuale edhe ndër të tjera, përshë për, për shumë të rrasëshme me diskutu edhe kërnizën i gjore, sepse na e dina që në Kosovë thirë me ma ati denë që Kosovë a që ndërën gogja mirë në letër, me qenë se është tema aktuale, me nejë që kërë raport është ma rëndësishëm se kur, për ato me në si adhonë pra ma shumë dritë se qka jënë për një me përgjithsi të shtetit, edhe qka um, qeveria e Kosovës kjo aktuale, po cila do të e tyne, po edhe qfar do që ka më në të ardhmen, duhet me bo ma shumë për mbrojtjen e, e viktima e dhunës me bazë nore në për familje. Që shka mundës me nga të regu pak ma shumë për procedurën që shka fillu, që shka shku, um, i krejt procesi, edhe qka do të thëtë për shëshnin tonë edhe për konizën i po jo vetëm kërë raport. Mm -hmm. Uh, raporti prej Amnesty International unë kon fillu uh, me punu me Amnesty para tri vitash mirë po vitin e fundit jam angazhu në udheqen e um, zhvillimit të këti raporti uh, edhe metodologjia e raportit ose për ndryshe që i thonë how do you know, që e den, ku pe den, pse, pse janë që ato gjithje që ashtu, pse janë të vërtit ashtu ato gjetje mm -hmm. Uh, bazohet në 77 intervista edhe në uh, mm -hmm. 197 vendimet të gjukatave që i kemi analizu, e po ashtu edhe uh, pe i këtyne 77 intervistave që i përmena, për posë zyrtarve uh, shtetror që i kemi intervistu edhe personave që punojnë drejt për drejt me uh, të mbjetu shumë të dhunës në familje, e kemi intervistuar edhe 20 të mbietuara të dhunës në familje. E prej tyne dikon 7 persona na kanë dhënë edhe çasje në uh, dosjet e tyne dhe kemi analizuar edhe dosjet e tyne, domethënë uh, është një metodologji uh, goxha e kështu e, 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 e gjithpërfshirëse, mm -hmm. uh, edhe i analizon po ashtu dhe ligjet edhe artikujt medial uh, për raportime të ndryshme të dhunës me bazinore uh, edhe ky raport e ka e një këtë atë rukëtimin që e ka një person që përjeton të më familje dhe në momentin kur del prej asaj situate ose çysh kërkon një person që përjeton në dhun familje ndim më së pari. Ku e merr mm -hmm. informaton ose a e ka informaton uh, për ku, ku mund të mo drejtu, mm -hmm. edhe më tani cilat janë ato shërbime që ofruan ose nuk po ofruan mjaftueshëm për i shtetit. Uh, edhe një prej gjetjeve të raportit është që shumica e personave që i kemi intervistuar kanë thënë se nuk kanë pas informata fare për shërbimet që ofruan për i shtetit. Tu e përfshi për shkakun pas s'kan pas edhe informata edhe për strehimore që ekzistojnë Kosovë uh, ekzistojnë tetë strehimore në për komunatë ndryshme të Kosovës uh, edhe kemi pas uh, do me thonë uh, pri personave që kemi intervjusu jash strehimoreve mm -hmm. gati gjysma pri tyre mm -hmm. uh, nuk kanë pas hisë do me thonë për hirtë par kanë një për meje qi ka strehimore edhe që ti mundesh me shku aty edhe me kërku strehem për për do domethënë deri deri në periudhën 6 mujore, po ka raste edhe të tjera ku kanë qendruar gati deri në 2 vjet për shkakun Xhakov. Mm -hmm uh, edhe kjo të regon që egzistën një nevoj shumë e madhe që me u largu shtiti për i kësaj, uh, kësaj metodës së, së informimit të publikut të veç me thirë policinë, një në policia, do me thonë policia është veç një prej, uh, prej entiteteve mm -hmm. që i përgjishë dhunës në familje, puna i kemi dhe mbrojtësit e viktimave, i kemi punëtorët social, i kemi strehimoret, i kemi gjukatat, i kemi prokurort, e kemi inspektoratin policor, do me thonë një në kretë gjithë gjith këto uh, institucionet të cilat paguhën, për me mujt me ofru një personi që për i përjeton dhunë ndim edhe mbrojtja që ata me mujt me dalë për situatës dhunës edhe uh, për para se njëzë vidu këtë kjo që ose janë informata si njësan, i thisht, basic, mm -hmm. Mm -hmm. Po një i tjisht ose bazik, mm në fakt, unë e këmë intervistu një e cila ka flajt një avë në kërë, përshka këse u tutë me u këthy shpe, edhe se ka ditë që eksistën së trejmoria, dhe kërkur si ka kalëzu pyetja e policisë ka qenë a ki ku më shku, ajo i ka thonë se po, kam ku me shku, po nuk e ka ditë, domethënë nuk e ka pas informatën bazike që mund të më shkon strejmore. Në rast tjetër, ë uh, drejtoresha e strejmores në Prishtinë tregon që është një grua ka ardhë e lëndume me katër fëmijë prej Mitrovicës deri në Prishtinë, se s'ka ditë që Mitrovicë ka strejmore, po e ka nisën zonën të fol për strejmore në televizion. Mm -hmm. edhe do Edhe domethën kjo të kallzon që është shumë problematike mungesa e informatës, drit për shkak se drejt për drejt po ja minon të mbietumeve të dhunës aftësinë për me marr ato vendime për situatën e vet. Që më ne kjo, kjo është me dal pse situatës. A, me lejon tonë, më ne që kjo është edhe, e, e, e tregon hala më shumë që Po ne konsideroj një për arsye pse nuk raportohet dhuna është pikërisht puna e strehimit sepse në një, një shoshni patriarkale dhe tradicionale në shtat duhen me e toleru pak a shumë dhunën e bazinorës se dhunën e çeburat ose ndaj grave sepse nuk kanë ku tjetër me shku. Është një shpresë jo rrallë që na dëgjuan në jargon se domos në gjeneratat e kaluara më ne që vetë fakti që nuk e dinë se ka një strehimore, uh, mundet me i leju me toleru hala më shumë dhunën sa çka kishin toleru nëse kishin ditë që nuk që ekzistojnë strehimore. Po tregom, a mbetet kjo përgjithësi e policisë kur të raportohet dhuna me informuar që ka, a është përgjithësi pak ka shumë edhe e, e mediave dhe institucioneve të tjera apo duhet më pas kampanja të tjera, çka mënon që është një zgjidhje eventuale për um, për rritjen e informatave kryesisht për në këtë rast. <tik> kur kur e marrim një çështje të, të drejtave të njerëzit, edhe të ligjit të, të drejtave të njerëzit, gjithmonë ne kemi parasysh çka është të bësh shteti që si dosh të më bëj, mm -hmm. ose çka duhet më bësh shteti që nuk është të e bëj. Çto janë dy çështje, edhe për këtë arsye edhe raporti i, i ka rekomandimet që i drejtohen institucioneve të shtetit se çka do ta të më bëj. Mm -hmm. Është vërtet që uh, policia ka për detyrë në fakt ligjor që më informoj të gjitha të mbetuarat e dhunës në familje për të drejtat e tyre edhe të gjitha instancat edhe këtu uh, shërbimet që ofruhen, uh, mirë po kjo nuk është detyrim vetëm i policisë uh, në momentin e raportimit, Ky do të më çën një kampanjë, domethënë kampanja të informuese do të më çën shumë të gjana edhe unë e shoh shumë si një mundësi të humbur që vetë vetë sa u kryen 16 ditë aktivizmit uh, për eliminimin e dhunës me bazë gjinore, mm -hmm. edhe prapse prapë edhe pse raporti për shkakun ka dalë në gusht, uh, i kemi pa po të gjitha kampanjat informuese të reklamuar numrin e, reklamu e policisë edhe jo numrin e strehimoreve, jo numrin e mbrojtësve të viktimave. Edhe kjo është një mundësi e humbur për shkak se bashkë atë është vëmendja më ma e madhe, duhet të shfrytëzu për shkakun Ministria e Drejtësisë, Qeveria e Kosovës mundsinë për me informu sa më shumë njerëzit për ato shërbime që ofruan, por po ashtu mi, në, mi informuan edhe për llojet ose format e ndryshme të dhunës me bazë gjinore që ndodhin në mënyrë që me pas sensibilizim të opinionit publik mm -hmm. për këto për për këto lloje të të dhunës, edhe me këqy, qysh qysh manifestohen edhe qysh mm -hmm. me kërkuan ndihmë për me dalë pe situatave të dhunës. Një sa tjetër që është shumë e rëndësishme që po mungon në Kosovë është kjo mbështetje afatgjatë për me dalë pe situatës dhunës. ë uh, shumica e personave që shkojnë edhe rrinë strehimore, masi që i dalin për i strehimores nuk e kanë ndo një mbështetje. Qatë e dasha me disutu më falë se veç gja shumim më punduke shumë pak, vetë këshu si që keshë në shta më e rrimë këmë, masi që ka ka ndo dhe pak më integru në jetë edhe me vazhdu në shta pavarësimin. E që shë funksionan mbështetja institucionale, a ka në shta na i kudio pagesë ose na i po. ndimit që bohët e, në këto raste për në shta edhe mas gja shmujve, mas strehimit. Komuna e Prishtinës se ka lansu një program uh, shumë të rëndësishëm edhe shumë të qëllim që, të duhon mm -hmm. uh, për uh, mbështitjen e uh, personave që përjetojnë dhunë familje uh, në nëntor të vitit kalum edhe ja ofrujnë 250 euro mbështetje për pagisën e qirasë dhe 250 euro për Uh, do financiare, personave që kanë përjetu dhunë në familje, uh, por këta janë të e lidhë me periudhën e urdhrit të që unë nuk mendoj që është e drejtë, megjithatë është prapë se prapë një uh, hap shumë i rëndësishëm për para edhe një mënyrë se çu është kishmujt kjo me u replikuar edhe në komunat tjera. Unë mendoj që uh, qeveria e Kosovës do të ishte dashur me replikuar këtë tashmë, domethënë se është një problem shumë i madh edhe është e qartë edhe për qeverinë e Kosovës, në qovëse e ledzojmë strategjin nacionale për mbrojtje nga dhuna në familje, që rinë të i viktimave dhunës familje, është një, pro, një pej problemeve kyqe që po i shten shumë prej viktimave me u këthynë situata abuzive. Mm -hmm. E ta shkëto është më ranësime për men që shumë prej uh, grave, prej të mbjetumeve dhunës në familje, që këthihën në situatat abuzive, ku shkojnë me i raportu rastet prap, uh, shpesh uh, hasin në para gjukime, edhe pri policor, edhe pri punëtorve social, po edhe për të tjerëve, për shkak se një farë mënyre e a vejnë fajnë aty nëse pse u këthive ti, ti ta shqiu këthive, ta shtë ndodhi kjo, një farë mënyre e arsjetojnë dhunën që aty në mm -hmm. ndodhë. Edhe kjo është një, një fatë këtësi shumë e madhe dhe na të regon që na duhet pa tjetër me pas uh, uh, trajnime, të zyrtarve policorë po trajnime, asë që informohen bashkë për drejt për drejt të mm -hmm. viktimave dhunës familje të mbjetuarve dhunës familje në Kosovë. Në kontekst të Kosovës bash çka s'bën mi thon një viktimë dhunës familje kur vjen aty. Unë mendoj që duhet sa më konkrete me çin këtu dhe me çin të informuar për përvojave që i kanë për një më personat që përjetojnë dhunë familje, edhe në këtë formë me mri me i, me i luftu ato para gjukimet që i kena na, me luftu këtë far patriarkatin tonë, do thon, këtë, mm -hmm, me se uh, problemi dhuna me bazinore është problem global. Nuk është problem veç i Kosovës. Mirë, po këtë llojën që e kanë ana, veç na di me axhet i laçin në fat mënyrë. Po, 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 Edhe tashmë po, po, me axhet çat mënyrën qysh me me u kundërvy kësaj, ë uh, një pej rekomandimeve kyçë të raportit është që me i përfshi patjetër të mbietume të dhunës familje në procesin e politikave dhe zhvillimit të politikave. Mm -hmm. Domethënë, edhe në procesin e mënyrës se çysh i trajnojmë zyrtarët policor, se qysh i trajnojmë ata për mi mbledh provat, për mi bëj intervistat me viktima, mm -hmm. e qysh i trajnojmë edhe edhe njëjtë edhe prokurorët edhe gjyqtarët, domethënë që me pas para se qysh çfarë ndikimi po ka. A din hulumtimet ka zonë që, që nëse një uh, person që ka përjetuar dhunë familje nuk e ka privuën e mirë me policin, gjasat janë që tërhejkët, masani, nuk vazhdojnë mm -hmm. ma me, me procesat uh, e ma të thjeshme, për shkak se domethënë që ky është që kjo është çka i bën bashkë riviktimizëm. Mm -hmm. Domethënë që ti nuk njihesh rahat në çat momentin kur ke shku me raportu rastin edhe njihesh se ta kanë cënuar në famën e dinjitetin ton mm -hmm. ose janë sill me mos respekt, edhe thash ti thu më mirë s'po vazhdoj, edhe kjo është kjo është nisan shumë i keq për shkak se i lën uh, të mbietumë të dhunës në familje në pozitë shumë uh, jo të favorshme. Tashtu më duhet të përmend që natyrisht ka pas edhe zhvillime pozitive, mm -hmm. edhe uh, edhe policisë, ka tash edhe një sti të përdhunën familje në secilin stacion policor edhe dhe uh, kemi, kemi uh, zhvillime në këtë aspekt edhe mm -hmm. kemi edhe sensibilizim për janës të zyrtarve policorë, mirë po kemi edhe shumë punë për para për të bo, mm -hmm. edhe për këtë arsye uh, do të me i përfshi sa ma shpidë uh, vetë përvojat e të mbjetuve të dhunës mm. familje. E pash këto provojnë me bëj ky raport. Do të thonë i kallzojnë përvojat e personave që na i kemi intervistuar. Në shërbysim mjet. Në shërbysim e Ktu edhe me. më. Më është shumë interesant sepse para se si me diskutu për gjykata, për mua është e rëndësishme të diskutu për policinë, se disa raste ndrinë gjykata ti kalon përmes policisë. Edhe policia është entiteti i parë që ti supozohesh raporton dhunën uh, në familje. Edhe un kam dëgjuar raste të ndryshme që janë bërë publike, ku policia ka dështuar mes me e dhën sigurinë dhe me kry punën e vet në këto raste edhe masani kanë përfunduar dhe me fatalitet ku kam mbritë deri në femicid apo në në vrasje të, të grave. Pikërisht për shkak se policia nuk ka qenë uh, e denjë dhe nuk e ka kryer punën që duhet uh, për me parandalu dhunën me në, me bazë uh, gjinore, po edhe në shtatë veç për me uh, për me siguruar një ambientum më së më mbritë deri në fatalitet. Edhe më nei që pikërisht për shkak të çësoj masani ka humbe dhe besueshmëri ja raportime, sepse ki edhe paralelen tjetër njerëz që thonë që jo policia nuk do të mos pasi armike, por masani tregojnë disa raste të policisë që nuk kanë arrit me kry punën që duhet të si rrjedhoi çka ka ndodhur, mase ne patjetër që për qytetarët e tjerë ka më qenë mungesë besimit që mundën me besu policisë Kosovës. Edhe ndër të tjera kemi dëgju raste të ndryshme kur tentojnë me justifikuar në shtatë hajt se ku di një shublak nuk është problematik ose diçka e tillë, tentojnë kështu me me arsyetu çka ka ndodhur dhe tjera tjera sepse nuk e kanë përgatitën profesionale që duhen me pasë të trajtimit që duhen me pasë policia. Po um, unë jam shumë kurioz me di sa do të çmund problematike, po çka ndodh masanë te puna e prokuror përsërisë dhe instancave të tjera të përfshime. Do të thonë se policia mm -hmm. po e kuptojmë që uh, do të thonë është tetë rëndësishme për ta në bazë të raportit, po të bazë përvojës me diskutu edhe me u trajnu për mbietumë potencialisht e tregojnë gjarin e vet se çfarë më ma, ma e duan, çka mundë me thonë për pjesën e tjetër të të këtij zinxhiri pra për gjykatat dhe për prokurorinë dhe për institucionet e tjera. Çu është kanë dalë um, ato në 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 këtë raport. Sekondroj që në tetë rëndësishme për me e problemin e dhunës me bazë gjinore kështu në aspekt pak më uh, të të përhershëm në shasë pak më afat Mm -hmm. uh, qështja e, uh, e të mbjetu me dhunës familje dhe qase së ty në në drejtësi, është me nëndësi me përmenë që uh, na i kemi analizu 197 vendimet të gjukatave, Kto janë në një mostër që na e kemi nxjerr prej 5, 5 viteve të fundit. Do të thonë, mm -hmm. Uh, unë shumë gosht me një shkencëtare të të dhënave në Amnesty International, e cila um, i ka downloadu, do të thonë, komplet vendimet e publikuar me gjykatave 5 viteve të fundit. Edhe prej ty ne kemi nxjerr një mostër sistematike të vendimeve për mi analizu. Uh, edhe uh, pri që aty në so kanë qenë uh, vendimeve, kanë dollë 200 vendime, do më thonë, mm -hmm. të sirat na i kemi analizu, Vështë dhunës me bazë gjinore, apo? Uh, jo, vështë dhunës në familje. Dhunës në jo familje. Jo, dhunës me bazë gjinore, se mm -hmm. masa ne kishin qenë edhe dhuna seksuale, nga sëpime seksuale e tjera, mm -hmm. po kanë qenë vështë dhunës, dhunës në familje, familje. përshka këse edhe raporti fokusohet vetëm në uh, përgjigjën e shtitit ndaj dhunës në familje. Mm -hmm. uh, edhe pri këtyne vendimeve, um, e kemi po që shumica e rasteve, përmi 90% rasteve, kanë qenë me pranim të fajsisë, Mhm. Edhe veç dikon uh, tre vendime, të cilat i kemi hik masa tani primostrës kanë qenë vendime uh, shfa, shfaqësuese, do të thonë vendime ku personat janë shfaqësuar dhe do të thonë janë shpall pa fajshëm për ose janë liruar prej akuzës, nëse do të më përdor termin kështu të sakt. Uh, kjo pi që i kanë analizuar të gjitha vendimet kanë qenë akt gjykime fajsuese, akt gjykime mhm. me të cilat janë shpall fajtor personat për dhunë familje e për 90% të tyre ata kanë pranuar fajsin proces uh, edhe kjo ju ka rregullu uh, ju ka llogarit si uh, rrethon lehtësuese gjatë matjes së dënimit. Uh, mirë po, prapse prap, se prap uh, këtu ajo që ka qenë shqetsuse, është që dënimet janë një proporcionale me pishën e vipërës penale, përshkak se dhuna në familje dënohët diri në tri vjetë burgim dhe me dënim me gjobë, ndërka që në shumicën e dënimeve që i kemi analizu, 74% kanë marë dënim me kosht, 45% kanë marë dënim me gjobë dhe 20% kanë marë dënim me gjobë dhe me kosht do me thonë, uh, e kemi një qasje uh, pri sistemi të drejtsis, që po jep shumë dënime me koshtë, dhe mm -hmm. dikush më të me thonë që po edhe dënimi me koshtë është dënime me burgem, mi po na e kemi intervistu vetë të mbjetu me të dhunës në familje, të sirat nga në kanë kalzu që janë një shumë të pasigurta ta, pre këty vendimeve të dhana për gjukatës, që janë një që nuk uh, gjukatat nuk janë një instansë ku ata mundën më drejtu për për dhimbjen edhe për pasojat edhe damin që kanë përjetu, mm -hmm. uh, edhe uh, kjo është po ashtu rëndësishme në ato se se apoja ja sigurojm qasjen e mirëfillt në drejtësi të mbietumeve dhunës në familje. Kto do të më përmend që ka pas edhe të tillë që do të thon kanë qenë edhe përsërit të veprave penale, edhe megjithse kjo ju ka konsideruar si rrethon rënduese prapse prap nuk ka rezultu në një dënim uh, më të ashpër. Dëmë mm -hmm. Do të thon uh, në ato që fjala është që do të thon shumë prej tyre kanë marr dënime dënime të me, me thon kështu kushtimisht më të lehta mm -hmm. për shembull është një rast shumë ekstrem që kemi po atë kjo mostër që është një person i dënuar 17 herë për dhunë familje edhe ka marrë vetëm një vit dënim me burgem do të thon uh, kemi, kemi rastet të tila që uh, asë një për dënimeve që i kemi analizu nuk ka qenë dënim maksimal. Mm -hmm. edhe -hmm. Dhe një për personave që i kemi intervistu, uh, thonë edhe për zyrtarëve shtetrur, mm -hmm. uh, nuk ka të thonë se një e kanë përmenë një rast, uh, thonë ajo fëllë kësi për për një një kështu <shusht> që egziston një një herë. Për 200 shumë. Jo, do thonë, po, po flasë për edhe prokurur që i kemi intervjusu, mm -hmm. që i thëshën që egziston një rast këna një që e ka shqiptu të gjukata dënimin të vjetë, edhe kjo është shumë shqetsuse, po po ashtu është shqetsuse mm -hmm. Shqetsuse që përshamë dhe dënimet me kosht që i dhojnë, E qka do me thonë dënimi me kosht në falë? Dënimi me kosht, po, i bjenë që gjukata është dënimin me burgem mm -hmm. dhe me gjob dhe të njëtë kohë uh, mundet me urdhru që këtë dënim uh, mos me o ekzekutu, do me thonë ti nuk shkanë në burg uh, me kushtin që ti nuk e krymë vivrën penale prapë edhe tash problemi ku është i çështjes së dënimit me kosto këtu është se në shumicën e rasteve nuk ja nuk e urdhruajnë shërbimin e provues për me mbikëqyrë mm -hmm. dënimin me kosto edhe për këtë arsye pra barra i bën të mbjetu mes zonës familje me, me shkumëra për të rrosin Edhe kjo uh, një rast ka qenë një e mbjetu me dhunës që e kemi intervistu, e cila e ka pas që të urdrin e, e mbiqqyri së shërbimit së provus, edhe ajo ka thonë që uni shumë mirë, mm -hmm. kur këta të shërbimit së provus e kanë thirë dhe i kanë thonë, he, a, a mirë, a ka okay, dollë diçka, okay. Të... mund me nga tregu, dhe me thonë, e kanë uh, mbiqqyri të amandënimin. Mm -hmm. Edhe vetë gjukata supreme e ka një udhëzus të politikës në dëshkimore, i thonë, që i kalzonë gjukatave që do të me marë parasysh gjatë shqiptimit të dënimeve edhe i thëtë shprejimesh që në rastet dhunës në familje do të me marë parasysh uh, që dënimet e na janë ato që mas shumë ti kanë efekt do me thonë kur mm -hmm. shteti mbiqqyr dënimet e jo vëq me jalan do me thonë në uh, barën të mbjetu me dhunës mm -hmm. familjen që ofse ndodh prap diçka që kam me shku me raportu rastin uh, edhe uh, po shihet që kjo do të është u i lënë në, në një, sigur, në në situatë të pasigurt. E tash un këtu i kam disa pyetje shumë banale Rina. A, pse mënon mm -hmm. që nuk po dënohen çështë duhet edhe maksimalisht këta do të thonë po mënoj potencialisht njerëzit që e meritojnë me qenë në burg pak ma gjatë, sepse mendoj që përveç aspekti ligjor, që ka kjo kontribuar në shë në kështu në e masës, sepse nëse shumë që po dënohen maksimalisht, mendoj në që që a ja, në shta pak ma në fatë ma gjatë, që të qysh ka me bo parandalimin, sepse një se shumë dënimin që ka dhe qysh funksionan, dhe pse nuk po dënohen maksimalisht, dhe a menon që i dënimi maksimal mundet me ndërgjëtsu masën ka dardale, edhe e dyta e më shumë interesu me ditë për um, këta persona vetë dënohen a mbajnë ta trajnime, a flasin me psikolog, a flasin me punëtor social, për dhunën që që kanë kryer dhe mu eduku që dhuna nuk duhet me ekzistuar në familje se do të thon potencialisht mund të shpumë dogut si një farë skenari dënohet me dy tërë muaj dhe i njëjti person është bota është njeriu më i mirë në botë dhe kthehet në të njëjtën familje ku potencialisht ka me ushtruar dhunë prap se ai rasti që përmend është 17 herë që ka bërë të njëjtën gjë dhe vetë është përsërit skenari sepse ka pas 17 akuza për dhunë po për dhunë në, në familje atë ne kështu po më duket tepër paradoksal dhe tepër problematike me me shpresu, me besu që dikush, në shani një person që e ka përdorur dhunën si mjet, kështu po nikos shumë të gjatë, mas disa muajve burrëve se kam u reduku kështu në ajër, pa pas nësha diçka se pa pas boz mm -hmm. legjitime. Kështu që çështë funksionon në çet aspektin e edukimit gjatë kohës që janë të dënuar me para dhe dyta se për këtë dënimit maksimal, a është si mjet që mund të sa do pak më ndiku në ndërgjegjësim kolektiv. Mm -hmm. Uh, përsa i përket dënimeve, uh, këtu është me rëndësi për me përmen një sanë që Ministria Adrecis uh, tash në gjatë 16 ditve të aktivizmit për eliminimin e dhunës me bazë gjinore, uh, e kanë lansu programin që punon me kryrësit e dhunës, mm -hmm. uh, edhe ka, ka të se kan, uh, i kanë trajnu disa uh, një numër të konsideru shumë të personave të cilët kanë me kanë me umar, do me thonë, me kryrësit e dhunës në familje, E tash kjo jena në fillim të këti procesi të ri, do me thonë të riedukimit një farë mënyre, e që mitët me u po kjo, se qysh, qysh ka mendiku edhe mm. a ka me, a ka për një me në, në ullje në e ri së, së, së dhunës në, në familje. Përsa e për këtë asoj se pse po për i dënojnë gjukatat ka që me dënime jo proporcionale kryesit e dhunës. ë uh, unë mendoj se këtu ndikojnë disa asana. E para është ajo që ë uh, deri në vitin uh, 2019 na nuk e kena pas hiç dhunën familje si vepër penale të posaçme. Do të thonë deri ather uh, ke shku vetëm me Uh, viprat penale tjera, që është për shambull uh, lëndimi le trupur, lëndimi rënd trupur ose kanosja, uh, por nuk e ke pas të definu me dhune në familje si, si vepër të posaçme penale. Ëh uh, me të uh, me të bëjë kjo si një uh, vepër penale e posaçme është në farë mënyrë dhe është ashpërsu kjo mënyra se çu dënohet për shkak se e ki mënyrë kumulative edhe dënimin me xhobë dhe dënimin me burgim. Uh, mirë po uh, un mendoj se uh, kjo fakti që është një një, një vepër penale e rënë në fjalë mënyrë po është një problem i vjetër, uh, uh, po shihët si, adi, shambl, uh, mundët me pas për shamë uh, impakte dhe kjo fakti që uh, dhuna në familje, ose dhuna uh, sidomos dhuna familje në familje është të nanë në, Kosovë është trajtu si një qështje private, mm -hmm. edhe që uh, një diçka që dush me zhjith mrena familje, se që në fakt nuk është fare ashtu, është, është qështje publike, është qështje politike, mm -hmm. edhe është qështje uh, e të drejtave të njëriut, përshka këse dhuna në familje ja cënën personit, individit, uh, vet uh, mundsin për me për me për me, për me uh, jetu mbrana potencialit vet ose me mbriat potencialin e vet, edhe me gëzuar edhe drita të tjera të njerëzit, për shkak se nuk uh, domethënë e shkakton një dëm shumë të madh. Uh, e këtu uh, unë e mënoj që ndikojnë edhe para gjykimet që i kanë uh, që i kena fat fat këtë është ende në shoqërinë tonë ndaj grave, uh, ku grave nuk i besohet për dhunën që ato e përjetojnë, edhe shpesh edhe fajsohen, edhe edhe ka edhe të tillë që edhe arsyetojnë dorë ta dhunën. Mm. Por uh, kjo është është me rëndësi që që më pas parasysh edhe Nissan që është edhe vështir uh, nuk po duam me një shfaqsu gjykatat, por është edhe vështirë në rast e dhunës në familje kur um, rasti mrin në fund në gjykatë dhe ndoshta ata prap uh, janë kthyr në raport, do me thonë, janë, janë, sërish në lidhje dhe kemi Uh, do me thonë një, një pozit ku një gjyshtar do të me marë një vendim uh, për me dënu një kryshë zdunës në familje, po që uh, menaj që prapë se prapë nuk do të me undiku për situatat dhe tila dhe do të me dhonë një, një dënim uh, adekuat duke i marë parasysh të gjitha rëthanat. E, këto është me ranësime për menë që do të na vynë ma shumë hullumtime që mm -hmm. janë që ta ma një përgjigjën kontekstit Kosovës edhe këto hullumtime do të mu financu edhe për shtetit edhe edhe pri tjirë, po për filtrave të tjerë që më pa për se çka po funksionon edhe çka çka <clears throat> uh, kishin një nichasje që i kishin ndihmu kryesve për shkak se uh, raportet që në uh, e kom uh, uh, zhvilluar uh, fokusohet te përvojat e të mbjetumeve të dhunës në familje edhe mm -hmm. e mërë qasjen uh, të qëndërzume të të mbjetuarat e dhunës në familje. E këtu më do të me përmenë edhe këtë qërtje në kompenzimit damit, mm. që uh, në gjukat, uh, do me thonë, uh, gjukatat uh, në përsidur penale kanë të drejt dhe kanë autorizim ligjor që të japin kompenzimin e domit e viktimave të dhunës në familje, edhe në fakt e kemi pa po 197 vendimeve që nuk e bojnë asnjërin rast. E pse? pam varësisht asoj se në fakt ata uh, shumë pak për viktimave kanë kërku kompenzim, që të kalëzën prapë dhe për kërmungi së në informatës, mm -hmm. ose nuk e din, ose nuk janë mjaftu shumë të ndëgjësume për me po ato si një damë për cilin këto kanë drejt me kërku kompenzim, e që kjo të kalëzën që, um, që ka nevoj uh, jarë zakonisht të madhe për kampanjas kështu informuese që zgjasin për gjatë kët vitet, jo vetëm 16 ditëve, mm -hmm. por edhe gjasht, mm -hmm. po që e marrin një një spektër më të gjatë të drejtave. Shumë mm -hmm. pak pe e, viktimave kërkojnë kompenzimin, po prapse prapë gjykata nuk e nuk e jep. E, e ka mundën me, me bën. Çish funksionon? Do të thonë a janë aspektin financiar dhe të dëmeve apo çështja ato emocionale, apo çështja dëmi fizik, çish çish. Po mund të më kërkuat edhe dëmin uh, material dhe dëmin mm. jo material që tu po as shkaktu me një vepër penale në gjykatë, varësisht për për dëmin që tu ka shkaktu, ndërka që gjukata ë, është një, një pej standardeve drejtavet një rjut që duhet me të adhon kompenzimin për shkelje mm -hmm. drejtavet të rjut e që shë thashe dhe maherët dhuna në familje është shkelje drejtavet të rjut mm -hmm. edhe kjo mungesa e kësaj e, e shvizimit legislacionit se tash kodi penal thët që kodi prezidurës penale thët që gjukatat mundën edhe me, me uh, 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 Po për personat që i përjetojnë dhunën në familje, shumë shpesh që është që ja ndodhë ashtu që uh, ato e kanë i kanë shumë procese gjyqësore paralele që i bëjnë, një për mm -hmm. fëmis, një për ndamjet pasunis, një për divorc, edhe do me thonë, edhe një tjetër për dhëmë familje, edhe tash t'i pëjthu, mm -hmm. adin që ka bënë edhe një proces tjetër ligjo, uh, ligjor uh, për me për me marr uh, kompenzimin e dëmit edhe gjasat janë të mëdha që ti nuk uh, nuk nihesh komand për me bëu edhe një proces me hi edhe një procesi tjetër gjyqësor. Mm -hmm. Edhe kështu që uh, fakt shumë pak dy prej personave që intervistu, kanë intervistuar kanë që e kanë nërmenë me mm -hmm. janë njësë uh, këti procesin. Pre ofër 200 rasteve të tila. Jo, për... 7-7 intervjisa, dhe uh, kanë në total, por 20, po, 10, 10, po. 20 kanë qimë bjetu mm -hmm. me dhunës, e veç dy prej ty në kanë thonë mm -hmm. që kanë nërmen me vazhdu dhe me, me proces të ndomë uh, uh, gjysësor për me kërku kompensimin po, e dhunës. Po dhe se e kom përshypin që kri procedurant të të tira është tjeve burokratike, dhe dhe me thonë qatë shumë ka qeni mundëm shme, sa so shumë e zi prejsin me qeni, dhe me thonë një vendim final, vishmo mm -hmm. shkëput për i rasit, Pak, në um, me ndoj edhe konsideroj, um, pra shumë subjektive dhe nuk jo më nasë njësi e mirë i fushës edhe konizës ligjore, por që kam duke të gjykata që pëndikon është kur një ras po merë vëmendje të për të madhe publiket, më thonë, kur, kur po ka në shta një fa reagimi të qëtëtarve për rasën ma specifike, qoftë ose të femicidit, do dhunës në familje, ma sa po menoj që gjykojda të po edhin me qenë pak ma, um, pak ma të mira, më leo me, me ju referu në punën e vendimeve, sepse prap une i rekna qësoj idejës që jënë te të rëndësishme në ndërgjegjësim, çysh përfundojnë këto raste dhe çfarë dënimi merr një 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 kriminal dhe një kryes, çfarë do vepre uh, penale në këtë rast. Edhe mu më, më vjen kesh me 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 mendu që gjykata mund të mos më çënë është aq të gatshme për me luftu këtë fenomen në vendime ose në raste që nuk e marrin çdo vëmendje mediatike. Do shtepër e dhëmshme me pak a shumë me çënë një situatë të tillë që për një një rast të femicidës së dhunës në familje do të më bëj tepër e madhe që gjykata me e kry funksionin e vet. Um, a pajtohesh ti me këto dhe çu apo e shën në shan ndërvite apo në shan i fal ndërgjithësimi po them kushtimisht të gjyqtarve sepse sado që mundu me kon profesionist të fushës, jemi më bin në çfarë ata nuk janë zhveshur për patriarkalitetin sepse ndër të tjera kemi të brend për brendsum secili prej neve me mënyrë ose mënyrën tjetër. Që shumë e di që ka pasur raste ndryshme të gjykatave që ka pas tepër shumë ndoshta um, hapsi për me interpretu si një vendim patriarkali ty ose i dominum nga kudione përseptime ty në moraliste etyra, etyra. Që, që e tjera të tjera. Kështë që është shenë përgjësi rol në gjykatave kohëve të fundit, si dë mësë në shapë rastit të femicidit. Edhe për përmendi këto për shkak të rastit të liridonës, si se li ka qenë një loj tjetër i femicidit. Pra femicidit për faze e nuk është një dishka e re as për shështë një tonë, pa as për, për um, në përgjësi për si problem global, për në shak kë ka qenë një rast shumë ajë veçan që dikosh të me thonë, kriminal e pagun dikon tjetër për me kry një rast të femicidit, që ka qenë është një farë praktike që se kemi dhe gjuma për parat pak të në publikisht. Mm -hmm. Rastet e femicidit në Kosovë e, janë të ju dënu shumë ashpër për e gjukatave, edhe kjo është një, uh, një zhvillem pozitiv, unë e menej që është zhvillim që uh, ka ardhë shkak të televizijës feministe në Kosovë edhe për shkak të e, punës e palashme, të aktivistëve, aktivistëve dhe aktivistëve për të drejtat e njerëzit, sidomos për të drejtat e grave, Uh, për shkak se për shemlë, para 10 viteve kemi pas rastin e Zeynep e Berishës, uh, e cila u vro në mënyrë makabre pri uh, të saj, edhe uh, gjykata e pa dënu vetëm me 10 vjet. Po vetëm pas protestave të organizatave që punojnë për të drejtat e grave, rrjetit grave të tjerë, uh, e kemi pa po që e kanë e kanë rrit masani në gjykatën e apelit në 13 vjet. Po tash nëse i kthyrin për shembull uh, vendimet për rastet femicidit të 3-4 viteve të fundit, gati asnjë nuk është për funi 20 vjet burgem që ka marr dikush. ë uh, edhe kjo tregon që uh, edhe vetë, çu më thonë edhe ky gjykimi publik mm -hmm. i rasteve dhe ndërgjësimi publik uh, është, uh, është rritë përsa i përket uh, vrasjes e grave edhe është u si një qështje ma e ma rancishme edhe një uh, problemi cili duhet me u, uh, do me thonë, duhet me pas përgjëtësi, do të me dhonë përgjëtësi personat që e kryin krimet të tila. Uh, e kemi përshamullë rastin e uh, e Pietër Ndrecajt, i cili ka marrë dikon 20 vjet, 22-3 vjet e burgem, e kemi po ashtu e, si vjet dy rastet të femicidit që janë dënu për me përmi 20 vjet burgem, e, i vetë me që e di që i ka marrë 15 vjet burgem, është për vrasje e hati e dinos kjo i lirë haqia, a i ka marrë 15 vjet, po përshka këse vrasja që e ka kryaj, është cilësu si lëndemiran trupur me pasoj vdekjen, përshka këse vrasja e ndjera e kanë kan, kan rujet ma vonë në uh, uh, jo në momentin e, e dhunës, e, uh, që është problematike po ashto, po unë që apëdu me, me përmen këto është që në regull për i shojmë tash që gjukatat janë të i dha në dërnimet ashtra për krysit e dhunës edhe e kena po edhe dërda në edhe mm -hmm. Arë përse i dion që uh, për vrasin e Marigona Osmanit u dënun për gjukatës, edhe pse tash shrasi është në gjukatën e apirit përsa i përket dënime të arbër se idiot, sepse familja ka kërku, familja e Marigonës ka kërku dënim ma të ashpër, se pasëm në të për ndime në, në vrasje, mirë po, uh, që ka siena të po, është uh, siena të po dënime uh, të ashpra për rastet tjera të dhunës. Tu jap ty përfshi këtu edhe raste të të dhunimeve, nëse kshirim për shembull është një një hulumtim i auliksit për rastet e, e dhunimeve, ë, është me të vërtetë për keqardhje, qysh sa pak janë të dhunuar uh, e grave edhe vajzave, edhe është pashtu pa shumë shqesu se me pa që shumica e, e personave që përjetojnë dhunë seksuale të tilë janë persona nën në moshë, E kjo e bënë edhe matronë, do mm me thonë, këtë mm -hmm. këtë uh, kët problem. E tash këtu veç për du me thonë, adin mi thonë që ka a do të mu vra një gru për me marë seriosisht, jo, për me marë seriosisht edhe për me ndëshku uh, seriosisht një, një person që e krynë një krem të tilë, uh, është është shumë për keqardhje me me menu kështu ë që në qofësa i, i analizojmë, mm -hmm. do me thonë, vendimit edhe politikën të të gjukatave, në faktë kur po po vroj ka një gru, që atëherë që në ka një rast që po u dashka me të shkuash, për përndryshe nuk që në ka qash me rëndësi, ose që në ka qash shumë qa që uh, një diçka e ronë mm -hmm. që ka ndullë që, që me, me dhëndi kush përgjithsi për ta. Mhm. Mm që është shumë alarmant në të ndër të tjera si, si qashtje. Që ta dhe me ndoha sepse e kom për Shqipën në rase sa ma të mdha që bon, ma se një dënimi është ma maksimal, për kështë shumë problematike sepse për qëfar do arsye, jo si se se një unë me pasha të popullore. Kur jemi të jehon, a me qenë se pja dhe fund të bisedës rina, um, jam shumë interesu me ditë qka është roli i medjas në, në, në rase të tila, në njënë se që shë trajton dhune në familje, po edhe në të Dhe po bëj këtë pyetje jo pa shkas, sepse sidomos së me rastin e Lidonës së fundmi e kemi pa po është ta, unë e thëmë, një banalitet kështu të dehumanizuës të rasit të Liridonës, dë me thonë, deri në pikën kur kanë pa video me AI dë me thonë, minte e gjithë artificialit të fol vetë Liridonës, dë me thonë, menej që ka paset publikim të videos prej DAS në styne dhe gjanat që me ose pa dije kanë me ndiku kryesisht negativesht në në ndërgjegjen kolektive, po në shta edhe në njësë që që përseptojnë njerëzit rasin, që që analizojnë rasin, që që justifikojnë rasin e të tjera të tjera. Që që për du me ditë që kam mëndën që është roli, sepse me nejë që media është pikrish në shta e ka fuqin e jash zakënshme për mi dhonë kahi ose jo rasive tila, për në shta edhe për me duku masën mirë filir e të tjene gjanave sa so ka qenë um, pozitiv ose sa so ka qenë negativ në rrasit tjera rras, roli i medjes në luftimin e dhunës në, në familje, po dhe qëfar dhe loj formët dhunës uh, dhe me thonë, në, në, në Kosovë? Roli i medjas mundët me qenë uh është shumë i rëndësishëm, uh, pa dyshim është shumë i rëndësishëm për shkak se uh, mas pari na njoftohemi për mediave për rastet e dhunës, uh, edhe kjo është ky është një shërbim shyr, që na e bajnë mediat në vend dhe na informojnë për çështjet që, që janë të interesit publik. Ë uh, mirë po, uh, për pas kësaj e, e, kanë edhe çat rolin e mancipus, uh, edhe mënyra se çysh raportojmë edhe çfarë gjuhë e përdorim kur flasim për dhunën ndaj grave është shumë e rëndësishme uh, për ato se a jetu e kundërshtu në çështje paragjykuese ndaj grave apo jetu e betonizu një mendsi uh, patriarkale edhe në mendsi paragjykuese ndaj grave. E unë e menej që në shpesh për po nabjen me pa një farë dështimin këtë mm. aspekt, uh, unë e kom përjetu shumë ranë si krit na vrasjen e Liridona Ademajt, edhe uh, po ashtu e kom përjetu ranë njërën që shumë foljë për ta. Mas pari uh, me mos respekt për dhimbjen që e kam përjetu familjartë, edhe uh, me mos respekt për ato se që shë fmi të saj, uh, kanë me, kan me i lypë për shamëllë online edhe kanë me gjithë që to sene, kur të rritën, unë edhe që ato e menoj si, si sen të mund shumë se më kara me, me folje dhe me fmi të viktimave të femicidit edhe për ta është, është shumë eron, është shumë e eron në sahert vratë në i gru edhe është shumë e eron edhe me pasë se që, që fa u raportu dhe me thonë për, për vetë nanat e tyne edhe um, për këtë arsye është shumë për këtë qarë dhe kjo, po tjetra që mu më pengon shumë është që shumë shpesh kur uh, uh, njëna për rastet të dhunës ndaj grave dhe rastet femicidit, e shohim në studio televizive me shumicën e burrave aty të ulën ose na shtajn krit burra që flasin për dhunën ndaj grave, edhe unë e vesh nuk e kuptoj se çysh çysh bëhet kjo fal pune. Do të thonë ë uh, um, unë si avokate e drejtave të njerëzit edhe që merrem me çështje që kanë të bëjnë me dhunën me bazë gjinore ndoshta për çdo ditë më noi për këtë problem. Edhe edhe si grun këtë shoqëni. Edhe normalisht që uh, një person uh, si un po edhe si si shumë tjerë që jemi uh, të angazhuar në këtë fush, mm. kishin qenë më udhës me u thirr edhe me u pyet për këtë fenomen negativ në shoqërinë tonë, e jo me u thirr një person që u çu çat det më ngjas edhe e kanë ftuar në emision edhe dal tash më fol për uh, dhunën ndaj grave, domethënë që nuk hiç nuk është i thirrur për atë punë. Edhe çfarë po thonë ndër të tjera, po edhe çfarë Unë e këshyra vë që në disa sekuencat të emisioneve që shtu të dominun për i normalisht, e, dhe një pëjtyne, dhe më thonë, u diskutajke për se qysh pas ka qena i ka qa ma që nuk e ka kry vrasjen në mënyrë ma të mirë, për shkak se qysh, qysh qenë ka e mundën, dhe më thonë, cili është interesi publik, mm -hmm. cili është interesi publik me full për, për amaterizmin e një vrasësi. Edhe me glorifiku një kremë. Po, edhe dëmë mm -hmm. thonë, a jetu dosh mi kallzu publikut për çysh më bani vrasje më mirë, a çka? A dhe në do të thonë me do të më menu, do të më reflektu se cili person që ë uh, ka hapsin publike, hmm. se çfarë mesazhi jetu për çuti me çato. Një emision tjetër, po ashtu i dominum për burrave, foj ke uh, një avokat për çfarë kalibri të armës ka përdor vrasës se gjatë kryve së vrasjes. Mm -hmm. A vëdhen, është, është, është shumë shqetsu se kjo, sepse a jetu dasht me informu publikun qëfar ka libri me përdor kur ti vroj gratë, apo den pe thon kështu shumë uh, shumë eron kjo që po e thon, po është me të vërtet për keqardhje se sa pak reflektojnë uh, persona që marrin hapësinë publike mm. për rolin që e kanë edhe sidomos tu e marr para që jetojmë me një me një ambient që është shumë i ran për gratë. Kosova është vën i ran për gratë. Shumë gra uh, përballen me uh, gatin secilin hap të, të jetës së tyre në pe momentit edhe edhe në shtëpi edhe edhe jashtë të shtëpisë, do të thonë se cilën shkollë, në punë uh, me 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 forma ndryshme të të pabarazisë dhunës edhe shtypjes, E ta është ti, fletë për kalibrin e armës edhe për, faktin një. që ai ka qenë amater uh, vrasësi. Do me thonë, për kë, këta është e unë në që është më randësi me i dhonë hapsin njerëzve që uh, jënë të thyrun për këto punë në momentet të tila. Kure ki bashkrit vëmenjën e publiku të kjo qështje, mësë me unajt e arsyja, ta pse, pse u vra, edhe pse ta është aje bani këtë krim, po me full për për çështjen se çu kjo kjo është një fenomen, kjo është një problem sistematik, një problem strukturor dhuna ndaj grave dhe pabarazia gjinore që ekziston mm -hmm. në shoqëni edhe që i shtyp uh, gratë edhe, edhe vajzat në mënyrë të pabarabartë edhe personat LGBTI. E këtu mm -hmm. veç kisha dashur të përmend edhe një sen mm -hmm. që uh, na në Kosovë vende nuk kemi strehimore për personat LGBTI në Kosovë, edhe shumë persona LGBTI përjetojnë dhunë në familjen në Kosovë dhe përkundër që për mundën me shkuën në strehimore, personat LGBTI do të shku në Tiranë në strehimore, e që për shumë për ty nuk është as kjo opcion, për shkak se e, i kanë edhe vetë atë në strehimore regulat e tyne për strehem edhe nuk i pranojnë të gjithë personat edhe si do mësë personat në nëmush edhe uh, kjo është një problem e, shumë i madhe dhe është një detyrim detyrim i shtetit që me i ofru strehem edhe me i ofru më bështetje personave legobeti që përjetojnë për shkak se unë uh, të këta 20 personat që i përmena i kom edhe 3 persona të taktiko komuniteti edhe uh, përvojat e tyre kanë qenë shumë të tmerrshme për çka kanë përjetuar ata edhe uh, mungesa e mbështetjes ka qenë po ashtu shumë uh, ngulmuese do të thonë mm -hmm. s'ka mbështetje për personat LGBTQ+ në Kosovë dhe uh, ky është një um, është një problem shumë i madh që duhet me pas vëmendje në shtetit. Mm -hmm. Edhe është pjesë e raportit edhe kjo, po. kjo pjesë apo jo. Ehm um, Rina po ne për fat të keq ne kemi marrë fundin e të bisedës. Ehm um, po them për fat të keq se jemi bindur se ka qenë shumë diskutim substancial dhe kem konsumuar shumë gjëra të reja edhe njëjtë edhe kritë dëgjuese dhe shikuesi Radio Dykagjinit, por në fund po e kam shumë të, të rëndësishme me të pyet uh, e para ku gjendet raporti, ku mundën me pas çasi edhe në cila dëgjuesh um, uh, i çasshëm. Ehm edhe pyetja e dytë çka kishim qenë mesazhi uh, Irina sidomos ndaj atyre, sidomos grave në shapërsona vlegë BTI, po kushdo që është për jetu dhun në në familje, çka kishme qenë mesazhet e thirrja ajo të ku ishin dashkë këta njerëz uh, me u drejtu më së pari për një proces të mirëfillt në shradhë për me gjetë drejtsinë e tyre. Um, raporti me u gjetë online, uh, është i qasëshëm në Shqipë, në Anglisht edhe në Sërbisht, uh, mundet një veç me shru Amnesty International Kosovo uh, dhu në familje, ose veç Amnesty International dhu në familje dhe ju del në Google me një herë uh, dhe është i qasëshëm, uh, um, për sa i përket kërkesës për për ndihmën e mënejtë, uh, personat që përjetojnë dhunë familje natyrisht uh, e kanë uh, si adresë policinë e Kosovës, por po ashtu i kanë edhe strehimoret që ofrojnë uh, mbështetje, uh, edhe ofrojnë edhe informata për uh, personat që përjetojnë dhunë në familje, edhe këtu mundën migjete edhe për shembull përmes Facebookut ose vetëm shkruaj strehimore Prishtinë ose strehimore Gjakov, strehimore Mitrovic gjak, uh, gjakove për menda, mm -hmm. po jë, në vo për shamu ka po ashtu strehimore, a, edhe në këtë formë munën edhe me marë informata edhe për uh, prej strehimoreve për qysh munën me kërku ndim, është edhe një uh, linë telefonike prej uh, mbrojësve të viktimave, po që sashtë më kujtojë të mm -hmm. sakë numri, po uh, munën me shuve që linja ndim se uh, të viktimave online edhe e gjenë me njëha numrin, Uh, edhe munën me u informu për të drejta që ata i kanë, uh, edhe për me kërku strehem. Mm. Uh, një sanë që kemi kërku pri uh, komunës prej shtetit është që më janë mundsu personave që pa e bërë raportimin në polici me shumë të më pas shoses në strehimore, po momentalisht ende uh, i kërkohet personave që më bëm as pa raportimin në polici. Mm -hmm. Po ndoshta se çoshi muzit për të ardhmen. Po. Amrina, um, ju falenderoj shumë që ke qenë me Safirën në di podcast dhe ndër të tjerë të falenderoj ti për shumë për angazhimin që e ke, më besoj se unë besoj sistemi drejtësisë më shumë se ti e pjesë e, ti um, e, e di që prapë je shumë modeste, por uh, shumë i lumtur me pa po dikon që është kaq aktivisht angazhuar në tilla sepse me noi që rancia raseve që ti që ti ke zgjidhur për te uh, rasteve specifike të portaj te sepse kanë më qenë gjithçysh një kthesë rancëshme e shëshnisë tonë jo vetëm në aspektin e gjorr por edhe çyshi çasemi në në aspekte të tjera edhe mendoj që patjetër vendimet që kemi marrë po edhe ky raport um, janë historike dhe te e të rancëshme këtë vetëm nga perspektiva e një sociologu të ardhshëm edhe mendoj që është shumë e rëndësishme për secilin prej rast me me diskutuar dhe vetëm pas të çyshi ndonjë kush një tonë kështu që falenderoj tepër shumë për angazhimin tan edhe që ke qenë mësafirë dhe në kendo ka shumë informata të për me neve. Fajnë dhe shumë për mundësin. Falem dhe, dhe ju diut dhe gjusë të dashën që këmë e qëndru me neve dheri në këtë orë të vona. Më lërën me rekujtu që kjo epizod është realizu si bashkëpunim i njësme së rrëni për të drejta të njëriut me Radio Dukagjinin në kuadrë të projektit të rrëni për drejtësi që implementohet nga YHRKS me përklajnë i Departament Amerikan të shtetit. Me di podcast të nesër e atëherë vazhdojnë që ndroni me programacion në radios në në vend Radio Dukazhinit. Nga ona,